Do të rikthehemi me punimet e kuvendit të Kosovës, i cili është konstituar sot në legjislaturën e 8 të tij. Në këtë momente do të zgjidhet edhe kryetari i ri i kuvendit dhe nën kryetarët. Grupi televizjes Vetvendosje, zotin Adnan Rustemi, që ta propozoi kandidatin për kryetar të kuvendit të Republikës së Kosovës. Dirit kryesus, në emër të grupit parlamentar të Lëvizje Vendosje, propozojmë zotin Glau Konjufsa. Për kryetar të kuvendit të Republikës Kosovës. Falendroj përfaqësuesin e grupit televizjes Vendosje që propozoi për kryetar të kuvendit të Republikës së Kosovës deputetin zotin Glauk Konjufca. Ju lutem të verifikohet numri i korumit. Në sallë pra kemi 113 deputete e deputet. Pra kemi korum të plot. Lus deputetet dhe deputetet që me ngritje dore të deklarohen për kandidatin e propozuar për kryetar të kuvendit të Republikës së Kosovës, deputetin zotin Glauk Konjufca. Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? Konstatoj se me 69 vota për. Me 33 vota kundër dhe pas një abstenim, është zgjedhur kryetari i kuvendit të Republikës së Kosovës. Kuvendi e zgjodhi pra deputetin
Glauco Njufca për kryetar të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Të nderuara deputete, të nderuar deputet, vazhdojmë me zgjedhjen e nën kryetarëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Mbështetur në nenin 67, paragrafi 3, të Kushtetutës së Republikës së Kosovës, tri grupet më të mëdha parlamentare të dala nga zgjedhjet e mbajtura më 14 shkurt 2021, e propozojnë nga një kandidat për nën kryetar të Kuvendit të Republikës së Kosovës, që të tre kandidatët votohen për një herësh. Ftoj përfaqësuesin e grupit televizës Vetë Dosje të propozoj kandidatin për nën kryetar të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Faleminderit i nderuari kryesues, bashkëkryesuese, urime kryetari i Kuvendit zoti Konjufca. Në emër të grupit parlamentar televizjes Vetëndosje, kam nderin dhe kënaqësinë veçantë që si antare të kryesisë së Kuvendit nën kryetare të propozoj zonjën Saranda Bogujevci. Konstatoj se përfaqësuese e grupit televizjes Vetëndosje për nënkryetar të Kuvendit të Republikës së Kosovës propozoi deputeten zonjën Saranda Bogujevci. Ftoj përfaqësuesin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës ta propozoi kandidatin për nënkryetar të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Faleminderit kryesues, në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës e propozoj zotërin Bedri Hamza. Konstatoj se përfaqësuesi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës për nënkryetar të Kuvendit të Republikës së Kosovës propozoi deputetin zotin Bedri Hamza. Ftoj përfaqësuesin e grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës ta propozoj kandidatin për nënkryetar të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Grupi parlamentar i Lidhjes Demokratike të Kosovës për nënkryetar të Kuvendit të Republikës propozon deputetin Kujtim Shala. Konstatoj se përfaqësuesi i grupit parlamentar të Lidhës Demokratike të Kosovës për nënkryetar të Kuvendit të Republikës së Kosovës propozoi deputetin zotin Kujtim Shala. Ju njoftoj se nënkryetarët e Kuvendit zgjidhen me shumicën e votave të të gjithë deputetëve dhe deputetëve të Kuvendit së paku me 61 vota për si pas nenit 67.3 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës. Ju lutem të verifikohet kuorumi. Kuorumi pra është i verifikuar dhe kemi 113 deputete dhe deputetë në sallë. Lutem deputetët që me ngritje dore të deklarohen për tre kandidatët të propozuar për nënkryetar të Kuvendit. Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon?
constatoi se me 107 vota për, me 6 vota kundër dhe pas një vot abstenim, u zgjoll dhe nën kryetarët e tre grupeve më të mëdha parlamentare. Nga grupi parlamentar i Lëvizjes Vendosje për nën kryetare të kuvendit është zgjedhur Saranda Bugojevci. Nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës për nën kryetar të kuvendit është zgjedhur zoti Betri Hamza. Nga grupi parlamentar i Lidhjes Demokratike të Kosovës është zgjedhur deputeti zoti Kujtim Shala. Vazhdojmë me zgjedhjen e dy nën kryetarëve të kuvendit, një nga rradhët e deputetëve të komunitetit serb dhe një nga rradhët e deputetëve të komuniteteve të tjera që nuk janë shumicë. Zgjedhja e tyre bëhet me një votim. Mbështetur në nenin 67, paragrafi 4 i Kushtetutës së Republikës së Kosovës, deputetët që mbajnë vendet e garantuara për komunitetin serb propozojnë një deputet për nën kryetar të kuvendit dhe deputetët që mbajnë vendet e garantuara për komunitetet e tjera që nuk janë shumicë propozojnë një deputet për nën kryetar të kuvendit. Ftoj përfaqësuesin e deputetëve të komunitetit serb ta propozojnë kandidatin për nën kryetar të kuvendit. Hvala predsedavajući, u ime Srpske liste za potpredsjednika Skupštine ispred Srpskog naroda predlažemo gospodina Slavka Simića. Hvala. Ftoj përfaqësuesin e deputetëve të komuniteteve të tjera që nuk janë shumicë ta propozoj kandidatin për nën kryetar të kuvendit. Zahvaljujem se predsedavajući. Mi kao grupa od 9 poslanika, predstavnika bošnjačke, turske, aškalijske, romske i egipćanske zajednice, znači 9 nas, predlažemo da mesto potpredsednika za zajednice ide rotacionu u skladu sa mandatom Skupštine. Naš prvi kandidat je gospodin Beki Marifi iz redova aškalijske zajednice, zatim mesto potpredsednika ide bošnjačkoj nacionalnoj zajednici, turskoj, romskoj i egipćanskoj. Dostavit ćemo u pismenoj formi predsedništvu imena svih naših kandidata. Ju falim delit. Nën kryetar të kuvendit zgjidhen me shumicën e votave të gjithë deputetëve të kuvendit, së paku me 61 vota për, si pas nenit 67.4 të kushtetutës. Ju lutem ta verifikojmë numërin e korumit, me që kemi 113 deputete në salë, mund të vazhdojmë me votimin. Lus deputetet dhe deputetet që me ngritja dore të deklarohen për dy kandidatet e propozuar për nën kryetar të kuvendit, të dy kandidatet votohen për një herësh. Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon?
konstatoj se me 91 vota për, me 6 vota kundër dhe me 10 vota abstenim, u zgjodhën dinën kryetarët e kuvendit nga komunitetet, nga grupi komuniteteve të grupit serb dhe të komunitetet të deputetve të grupit që nuk janë shumicë. Nga radha e komunitetit serb, u zgjodh për nën kryetar deputeti Zoti Slavko Simić, ndërsa nga radha e komuniteteve të tjera që nuk janë shumicë, u zgjodh deputeti Zoti Bekim Arifi. Kryetarit të kuvendit dhe nën kryetarve të kuvendit të Rublikës së Kosovës u dëshiroj suksese dhe punë të mbarë në legislaturën e 8 të kuvendit të Rublikës së Kosovës. Ftoj kryetarin e pasozgjedhur të Rublikës së Kosovës, Zotin Glauko Njuca, të zërë vendin e tij. Ju faleminderit për vëmendje dhe për mirëkuptim dhe ju dëshiroj suksese. Të dashur qytetar të Republikës së Kosovës, të nderuar përfaqësues të korrit diplomatik në Kosovë, të nderuar përfaqësues të rëndësishëm të jetës politike e institucionale, shoqërore e ushtarake në Kosovë, i falenderoj kolegët e mi deputet që ma besuan këtë përgjegjësi të rëndësishme. Unë zotohem që do ta kryej detyrën time me nder, me përgjegjësi dhe me përkushtim. Për mua nuk do të ketë deputet të kësaj apo të asaj partie. Për mua si kryetari i kuvendit do të ketë vetëm deputet të barabartë të popullit të Kosovës, sepse kështu jeni. Por mbi gjitha, të gjithë së bashku, dhe në emër tuajin, po i falenderojmë qytetarët e Republikës së Kosovës. Me që pa votuar ata, as ne nuk do të mund të vinim këtu, e bile as nuk do të mund të votonim sot. Na prift e mbara në punt që na presin, dhe me këtë rast po e shpall të mbyllur këtë seancë themeluese të legislaturës së 8 të Kuvendit të Kosovës, kurse për seancën e zgjedhjes së qeverisë do t'ju lajmëroj me kohë. Faleminderit shumë. Ka përfunduar kështu pra seanca konstitutive e Kuvendit të Kosovës, ku Glauko Njuca është zgjedhur kryetar i Kuvendit të Kosovës. Kuvendi i Kosovës do të ketë edhe 5 nën kryetar, një nga radhët e vetëvendosjes e cila do jetë Saranda Bogujevski, një nga Partia Demokratike e Kosovës, që është dhe forca e dytë në parlamentin e Kosovës. Për këtë post është zgjedhur Bedri Hamza dhe një nga Lidhja Demokratike e Kosovës, ku postin e nën kryetarit do ta mbajë Kujtim Shala, ndërkohë dy nën kryetarët e tjerë i përkasin minoritetit serb dhe jo serb në Kosovë. Këtu ka përfunduar kjo seancë e parë e Kuvendit të Kosovës, ndërkohë ende nuk është përcaktuar se kur do të jetë seanca e radhës ku pritet të zgjidhet edhe qeveria e ardhshme